Jam Remzia Elezi nga Suarega. Sot ju flas nga Akademia Dental Life, shkollë e cila kam studiuar dhe po vazhdoj të studioj në estetikë të avancuar. Akademia Dental Life është e vetmja në Ballkan e cila mban trajnime të ndryshme me doktorë të specializuar në këtë fushë. Fal Akademisë Dental Life, unë kam hapur një qendër estetike në Suarega. Ftoj gjitha vajzat që të marrin pjesë në Akademi Dental Life, mos t'i heqin ëndrrës.